E kuptoj. Ndërkohë, këto lloj autoblindash do të prodhohen edhe në seri për të qenë edhe në dispozicion të ushtrisë shqiptare nesër? Nëse do ketë kërkesë, sigurisht që po. Ju keni bashkëpunuar me Ukrainën thatë pak më parë duke dërguar edhe autoambulancat të blinduara. Ka kërkuar Ukraina më te ndihma? Ne tani do bëjmë pak a shumë 65 ambulanca ushtarake. Kemi një kërkesë, po atë që do e blie për momentin s'mund të them, po nga fundi i prodhimit do e deklarojmë, se tani nuk na lejohet. E kuptoj. Prodhim të mjeteve të tjera apo bashkëpunim edhe me kompani të tjera të huaja që ndoshta mund të hedhin syt në Shqipëri edhe në ish uzinat e vjetra, pra me aq kapacitete sa janë në dispozicion ndonse të vjetëruara, mendoni që mund ta shtrini dhe ta zgjeroni edhe më shumë aktivitetin tuaj duke u bërë pjesë dashje pa dashje e kësaj industrie të prodhimit të armëve dhe municioneve në Shqipëri? Sigurisht që po.